Fundjava ka sjell fluks pushuesish në Shenzhen. Qytetarët kanë preferuar që të kalojnë këto temperatura të larta në Bregdet. Megjithatë, në kthim kanë hasur trafik dhe radhë të gjata pritjeje për të dalë nga zona bregdetare. E njëjta situatë, por pak më lehtësuar, u vure edhe në zonën bregdetare të Talës, nga kryqëzimi i Shënkollit për në Tale. Megjithatë, nga ana e policisë u bë mundur edhe lehtësimi sadopak i trafikut. Shkak për këtë fluks të lartë janë padyshim edhe numri i lartë i turistëve që po frekuentojnë festivalin Unum këtë ditë. Akset më të rënduara duket se janë ato Lezhë-Shëngjin, dalja për nga Bregdeti, dalja nga qyteti Lezhës deri në autostradën Lezhë-Milot dhe aksi rrugor Lezhë-Shkodër. Këto akse rrugore mbeten gjithmonë problematike, sidomos gjatë sezonit veror.